Një sezon me ulje dhe ngritje, një sezon me zvështirësive të shumta, por që fundi, edhe pse u shoqërua me një largim të befasishëm të trajnerit Julian Hamata dhe dy lojtarëve Jackson dhe Alexi, duket si do të ketë një fund të lumtur për luftëtarin, pra një tjetër sezon mes më të mirëve, pasi matematikisht atyre u nevojitet vetëm një pikë për të siguruar mbijetesën. Donald Rapo është një prej protagonistëve kryesor të klubit Gjirokastrit, i cili u shfaq si i tillë edhe në ndeshjen e fundit ndaj Kuksit. Për të, ky është sezoni i katërt me ngjyrat e kësaj fanele. Në një intervistë për Supersport, Rapo analizon performancën e tij përgjatë kampionatit, por edhe ecurinë e skuadrës. Na vetvetja besoj te 8 apo të kishim arritur finalin e kupës do ishte 10 pa absolutisht. Besoj e mira s'ka fund, po nuk e nisëm shumë mirë kampionatin në fillim. Gjithë ato probleme që na erdhën në fillim kampionatit, nuk shua si ishi duhet, pasaj kër në erdi profesor Mezani ndrusua në qikë gjërat, edhe me ardhjen e profesor Julit, arritë o maksimumin tonë që mund të arritin. Si pas 28 vjeqarit, tek sezoni luftotarit, ndikim të madhë kam patur ljargimet, por edhe afrimet, pasi lojtarve është nevojitur pak më shumë ko për të përshtatur me ambientin. Nuk e besoj që ndikoj, po edhe na e konë shumë lojtarë, edhe në lojtarë të ri, nuk afirmuan me kampionatin shqiptar, edhe ishe me vështir pak më ne. Gjëra shkojnë ashtu pasaj dhe përfundoj kështu, përfundoj. Përsa i përket të ardhmen, se Rapo shprehet se ende nuk ka vendosur asgjë, pasi ai ka ende edhe një vit kontratë me klubin. Nuk di çfarë them, se kam edhe një vit kontratë këtu, edhe ngele po të parë, mbarojmë mirë këtë sezon e pasaj do shohim çfarë do bëhet në të ardhmen.